Mirëmëngjes nga Ditari orës 9, pas pak minutash do të ndiqni. Çelet sot pas dite sesioni I ri në Kuvend, para seancës mblidhet konferenca e kryetarëve dhe grupet parlamentare, shpallet sot dhe kalendari I ceremonive për 100 vjetorin e Parlamentit Shqiptar. Kryeministri Edi Rama nisi vizitën e tij në Ukrainë. Kriza në Ukrainë është sfida më e ngutshme për sigurinë dhe stabilitetin në Europë sot. Rama paralajmëroi vizitën që kur mori kryesimin e OSBE-s. Të jetosh në çadër këto ditë me shi është thuajse e pamundur. Banorët e zonës së Bukqit tregojnë vështirësitë me të cilat po përballen pas tmerrit gjatë tërmetit të 26 nëntorit. Zonja dhe zotri, mirëmëngjes, mirë se po takohemi edhe këtë të hënë me Ditari në orës 9, ku në këtë transmetim të drejt për drejt, si çdo ditë tjetër të javës, do të keni mundësi të merrni raportime të drejt për drejta, për mbledhje informative dhe biseda në studio për të gjitha zhvillimet e fundit si këto në vijim. Koha nuk premton, presidenti I Kosovës Hashim Thaçi kërkoi liderit të vetëvendosjes të pranojë ose refuzojë mandatin për krijimin e qeverisë. Akuzat për shkarkimin e presidentit amerikan përbëjnë një sulm ndaj demokracisë dhe përpjekje për ndërhyrje në zgjedhjet presidenciale të 2020-s, pretendon ekipi ligjor I Donald Trump. Pajisja që përdoret për fitness, Fitbit, mund t'ju njoftoj për kohën kur mund të prekeni nga gripi. Një grup studiuesish amerikan shpresojnë që kjo pajisje të përdoret për të parandaluar dhe epidemitë. Juventus nis shkëputje në kampionatin italian duke përfituar nga ndalesa e rivalëve të Inter për ta çuar në 4 pikë distancën nga vendi I dytë. Cristiano Ronaldo ishte protagonist edhe një herë për Bardhëzint duke realizuar 2 golat e fitores. Të nderuar shikues, sot nis sesioni parlamentar, ne do të shkojmë menjëherë në një lidhje për një bisedë të shkurtër me gazetaren tonë Marcela Karapanço, e cila na jep pak më shumë detaje nga agenda politike e ditës sotme. Marcela, mirëmëngjes. Sot nis sesioni parlamentar, çfarë presim gjatë ditës deri në orën 17 kur është edhe zyrtari çelja e seancës? Mirëmëngjes, Alba, nis sot zyrtarisht edhe sesioni I dytë I këtij viti parlamentar. Sigurisht që ajo do të paraprihet nga një mbledhje konferencës së kryetarëve që në rend të ditës ka 7 pika, mes së cilave është edhe miratimi I kalendarit dhe I programit 6 javor, I cili do të datojë në fakt dhe nis edhe me disa kërkesa që janë parashtruar nga opozita në parlament për të kërkuar ngritjen e 2 komisioneve të posaçme. A2 CNN ka mësuar dhe ka mundur të zbart të gjithë agjendën e konferencës së kryetarëve që pritet të mblidhet sot në orën 10 dhe pikë së pari përveç miratimit të kalendarit dhe programit do të kemi edhe 2 kërkesa të cilat kanë të bëjnë me 2 komisione të posaçme. Një për sa I përket dëmshpërblimeve për ish të burgosurit dhe dënuarit politik dhe nga ana tjetër edhe komisioni I posaçëm për rindërtimin duke prekur kështu edhe tërmetin e 26 nëntorit. Kërkesat janë firmosur të dyja për këto komisione të posaçme që pritet të ngrihen me vot në parlament nga 7 antar të opozitës në parlament. Nga ana tjetër duhet thënë që po sot pritet që të ketë edhe zhvillime politike brenda selive dhe partive në parlament, grupimeve parlamentare. Socialistët do të mbledhjen e tyre të parë për këtë sesion në orën 16 duke paraprir edhe mbledhjen e parlamentit për të vënë edhe piketat për këtë sesion parlamentar. Në orën 17 nis zyrtarisht seanca e sotme parlamentare. Marcela, ka shumë për të folur, por çfarë do të veçonim nga viti që shkoi dhe si vim politikisht në sesionin e ri? Jemi sërish në janar, Alba, dhe nëse kujtojmë janarin e 2019-s, kishim një tjetër klim politike pasi pushimet e gjata të sesionit të ndërimit të viteve, duket se shumë prej deputetëve të opozitës aso kohë Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim I gjenin në rrezik për të skaduar mandati I tyre për shkak të bojkotit 6 mujor. Zoti Basha, zonja Kryemadhi, zoti Berisha u rikthyen në parlament në janar, por vetëm për disa ditë
për pak seanca, pasi kujtojmë që në protestën e radhës në 20 shkurtit ata kanë dorëzuar mandatet dhe sollën këtë bojkot parlamentar që sigurisht pasoi me shumë polemika dhe kriza të tjera politike në të gjithë vitin politik. Më pas patëm zëvendësimin rreth pranverës, por edhe deri në fund të sesionit në korrik patëm zëvendësime të karrigeve të lëna bosh nga ana e opozitarëve të Partisë Demokratike dhe aleatëve të saj në përgjithësi, por nga ana tjetër edhe shtatori nuk nisi me ndonjë gjë më shumë se sa pam që vetë opozitarët e rinj patën një bashkim kartonësh me mazhorancën më i fundit dhe ai çfarë në fakt duket se siguroi të paktën më shumë se sa 15 apo 16 vota nga radhat e opozitarëve në parlament, ishte edhe ligji për antishpifjen që ka marrë dakordsinë si të mazhorancës që gjithashtu ishte iniciatore e kësaj nisme, por edhe të opozitarëve. Në këtë sesion të ri parlamentar sigurisht që mund të veçojmë reformën zgjedhore që mbetet pika kyçe për këtë sesion të ri dhe do të shohim se si do të jenë votat e opozitarëve të rinj në kohën kur më së shumti ata kanë theksuar se ndryshimi i sistemit është kauza e tyre kryesore. Ndërkohë, Marcela, po sot shpallet edhe kalendari i ceremonive për 100 vitet e parlamentarizmit shqiptar. Çfarë përmban ai? Po, Alba, nëse jemi 100 vite pas në Kongresin e Lushnjës në 20 janar të 1920-s, tashmë 100 vite kemi parlamentarizëm shqiptar dhe pikërisht për këtë kuvendi ka hartuar një kalendar punimesh dhe festimesh të posaçme për të festuar këtë përvjetor kaq të rëndësishëm. Në orën 17 tek salla e seancave plenare do të çelet aktiviteti për 100 vjetorin e parlamentarizmit dhe do të jenë 4 ditë me festime dhe programe, aktivitete të cilat do t'i kushtohen kësaj date. Në datën 21 janar, pra ditën e nesërme, pritet që Lushnja të hapë dyert e saj dhe të ketë pres parlamentar dhe ish parlamentar, ndërkohë që po gjatë ditës së nesërme hapet edhe ekspozita për kushtuar 100 vjetorit të Kongresit të Lushnjës për të përfunduar më tej në datën 23 janar, ku do të ketë edhe një konkurs mes shkollave të mesme për të ndarë edhe fituesit për fjalimet dhe konkursin lidhur sigurisht me temën e 100 vjetorit të parlamentarizmit shqiptar. Marcela, unë të falenderoj për këtë përmbledhje dhe të gjitha informacionet që sollen mbi agjendën e sotme, do të kemi komunikime orë pas ore bashkë. Dhe është momenti për t'i dedikuar vëmendjen të ftuarit edhe bisedës së këtij mëngjesi. Zoti Romeo Gurakuçi, pedagog dhe pjesë e Partisë Demokratike, është bashkuar me ne. Mirë se vini. Mirëmëngjes. Zoti Gurakuçi, 20 janar sot nis edhe sesioni i ri parlamentar për vendin. Nëse do të donim nga këndvështrimi juaj të bënim një bilanc, ku është mazhoranca dhe opozita, ose më saktë opozitat sot? Në fakt, 100 vite më përpara filloi si një institucion i marrëveshjes ndërshqiptare në aspektet e burimeve njerëzore, të formimit të pushteteve, të pushtetit legjislativ, ekzekutiv, kreut të shtetit, dhe sot rezulton si një institucion prej 7 vitesh së pakut, si një institucion sektar, një partijak në të cilën është thyer marrëveshja ndërshqiptare e formimit të pushteteve nga komponentët përbërës të Shqipërisë në aspektin e krahinave, në aspektin e cilësisë së burimeve njerëzore, në aspektin e komponenteve kulturor të formësimit, pra është thyer rregulli numër 1 i vendosur 100 vite më parë, në fakt shumë para 100 viteve me 2 institucionet pararëndëse, domethënë po flasim për procesin e rithemelimit të Lushnjës, ku komponentët përbërës të Shqipërisë ushtronin një rol të rëndësishëm dhe le themi konventa e formësimit ndërshqiptar funksiononte edhe në formimin e pushteteve. Sot jemi në rrethanat e ndërtimit të 3 pushteteve kryesore në shtet, të përbërë nga 3 fshatra shumë pranë njëri tjetrit, ndërkohë kur pjesët tjerët të Shqipërisë janë të pa përfaqësuara denjësisht edhe në mënyrë absolute negative. Ky është aspekti i parë. Aspekti i dytë lidhet me shndrimin e institucionit përfaqësues nga një institucion që përfaqëson gjithë kombin në institucion i cili vulos vendimarrjet që bëhen as në selinë e kryeministrisë, por faktikisht në rezortet dhe në restorantet ku kryeministri i vendit drekon. Domethënë është ndruar në një
institucion i cili është thjesht një noter i vendimeve që kupola drejtuese e Partisë Socialiste, ato që drejtojnë vendin faktikisht në aparencë edhe në underground, vendosin për fatet e një vendi. Ky e ka shndruar parlamentarizmin në një, le të themi, në një institucion, le të themi, fiktiv për të ardhur keq që 100 vjetorin festohet nga të tillë drejtues të Parlamentit Shqipërisë dhe të klasës politike socialiste, e cila në fakt shkatroi brenda 7 viteve parlamentarizmin. Sot Shqipëria nuk ka një opozit në parlament, dikush mund të thonë që opozita u largua, por praktikisht unë kam paralajmëruar këtë në së paku 2 artikuj, në vitin 2015 dhe 2018 se sovraniteti i parlamentit është rrëzuar nga kryeministri i vendit, nga arroganca e tij. 100 vite më përpara, në fakt, defekti kryesor që patën etërit e kombit është se ato nuk ndërtuan le themi, institucionet e arbitrazhit në mosmarrveshje midis palëve politike. Në brenda 7 viteve këtu, institucionet e arbitrazhit të cilat ekzistonin, të cilat zgjidhnin konfliktet dhe i jepnin ligjshmërinë dhe drejtësinë në këtë vend, janë shkatruar nga kryetari i mazhorancës aktuale dhe ekipi i cili drejton. Pra sot Shqipëria nuk ka një arbitër mes palëve dhe parlamenti gradualisht në mënyrë graduale ka rënë gjatë këtyre 7 viteve, sa sot jemi në rrethanat e mungesës totale të opozitës në parlament për shkak të arrogancës, jo për shkak të dorëzimit mandateve, por që jemi për shkak të arrogancës sistematike të ndjekur nga kryeministri dhe mazhoranca, që praktikisht është një pushtet, nëse e verifikoni emër për emër, burim njerëzor për burim njerëzor, është thjesht brezi i tretë i atyre që mbajten pushtetin nga viti 1944 deri në vitin 1990. Verifikojni edhe kjo del. Megjithatë, pas 100 vitesh parlamentarizëm po flisni për vlerësim të institucioneve. Po, në të gjitha aspektet, në aspektin e marrëveshjes ndërshqiptare, në aspektin e kornizës kushtetuese që përcakton funksionimin e institucioneve, domethënë parlamenti është institucioni më i lartë i vendit ku opozita përfaqësohet dhe majoranca nuk mund të përdori arrogancën dhe thyrjen e të gjitha procedurave, qoftë edhe në zhveshjen e opozitës nga mandatet në mënyrë ilegale, edhe të përshpejtuar, duke thyer çdo rregull, duke le të themi shkatruar procedurat e ndërtimit të ligjeve dhe duke shkatruar pushtetet e dhënies së drejtësisë kushtetuese. Sot jemi pa gjykatë kushtetuese dhe dikush do të marrë përgjegjësinë, ky është grup shtetit i dirigjuar nga kryeministri i vendit dhe prokuroria ende nuk ka operuar për të vënë para përgjegjësisë shkatruesit të drejtësisë kushtetuese, që është arbitri kryesor në vend. E kjo është rrethana, është një ditë e zezë në fakt. Sot duhet festojnë një ditë të zezë, duhet le të themi jemi në një moment reflektimi për rrugën e ndjekur gjatë këtyre 30 vite dhe posaçërisht gjatë këtyre 7 viteve. Më bët një analizë retrospektive për sjelljen, qëndrimet dhe vendimet e mazhorancës, por a do të mundemi të japim një dimension të shkurtër analitike dhe pozicionimit aktual të opozitës? Opozita sot është në një pozicion që po përpiqet që të rikthejë legitimitetin e parlamentit. Ai është duke përdorur të gjitha kanalet dhe është duke punuar në bashkëpunim të ngushtë me faktorin ndërkombëtar, është duke u përgjigjur thirrjeve të zërave, le të themi, shumë influent brenda vendit, përfshirë dhe thirrjet që konferenca i përgjithësore e Shqipërisë i ka bërë për të përgjetur një zgjidhje në tavolinë. Garant janë forcat ndërkombëtare, por unë gjithsesi në aspektin e pozicionit tim personal, si edhe studiues, aq sa jam, e shikoj se ky është vetëm një fillim dhe unë nuk shoh një zgjidhje afatgjatë pa krijimin e një qeverie tranzitive të elitës së kombit, jo të klasës politike, por të elitës së kombit, e cila kryen disa reforma standard, për ta rikthyer balancën dhe për të korrigjuar gjitha këto që unë ju thash. Është një gjë që unë kam diskutuar edhe herë të tjera me ju. E vërtet, për këto objektiva që ju sapo i përmendët e që Partia Demokratike i pati kthyer në kauza prej më shumë se një viti intensivisht, sot pothuajse bëhen një vit ose më saktë muajin tjetër në një datë caktuar bëhen një vit nga akti ekstrem i djegjes mandateve që nisi edhe me precedentet e ri dhe të pazakonshëm për vendin. Tek e shihni sot, a besoni se ishte një akt i arsyeshëm ose që dha frytet për cilat u nis? Domethënë, opozita e shpërbashkoi
vehten nga fasada që Edi Rama dhe kulimat e tjerë të Partisë Socialiste bënin ndaj popullit shqiptar. Domethënë, opozita nuk mund të ishte fasad. Nëse do kishte një rrugë tjetër, domethënë kjo është një çështje që edhe mund të diskutohet, por unë e konsideroj le të themi një rrjedhë logjike, të cilën unë e kisha paralajmëruar. Ju a thash pak më parë në vitin 2018, kam paralajmëruar në shtyp sovranitetin e rrëzuar të parlamentit, për shkak të arrogancës, dhe nëse merrni vetëm aktin e 25 shkurtit, domethënë ju shkputin nga gjithë pararëndja. Pararëndja çonte drejt për drejt në këtë gjë. Domethënë, cilat janë zgjedhjet? Domethënë, mos harroni se jemi në diktaturë. Ba me pa me retrospektivë çka kanë ndodhur këto 30 vite, sot ajo çfarë u përmbys filloi të përmbysej me 14 janar të vitit 1990 në Shkodër. Pastaj me 11 nëntor të vitit 1990 në Shkodër me hapjen e kishave dhe xhamive. Pastaj me revolucionin studentar, përmbysjen e monumentit të Enver Hoxhës, gradualisht jemi kthyer mbrapsht. Por me një lloj modernizimit. Sot kemi popullin jashtë dhe unë jam këtu edhe për të bërë një apel. Posaçërisht për Shqipërinë e Veriut vendosur në diktatin e fëmijëve të ish komandantëve të zonës parë operative që janë duke dhunuar në mënyrë sistematike Shkodrën dhe Shqipërinë e Veriut. Dhe kush është apeli juaj për ta? Apeli im është që është duke ushtruar një diskriminim shumë i rëndë ndaj Shqipërisë në tërësi dhe Shqipërisë së Veriut dhe Shkodrës në mënyrë të posaçme. Rinia Shkodrës në rrugë të ikjes dhe ky është një apel që duhet i vendosin para përgjegjësisë të gjithë shkaktarët, duke filluar nga kryeministri i vendit, kryetari i parlamentit dhe të gjithë majorancën që kanë përgjegjësi. Kanë ndërtuar një pushtet ilegal në Shkodër. Dhe kërkohet ripërsëritja e zgjedhjeve në total për Këshillin Bashkiak dhe për kryetarin e bashkisë. Për ta vendosur edhe për të larguar gangsterët nga kontrolli nëndheshëm i situatës në Shkodër. Ju e quani diskriminim, zoti Gorakuqi, por a besoni se ky realitet dhe kjo situatë mbretëron vetëm në qarkun e Shkodrës ose më eksaktësisht vetëm në Veri? Është posaçërisht në Veriun në Shqipërisë, por në mënyrë të, le të themi, nëse kontrolloni dhe verifikoni në pikpamje statistikore se çfarë po ndodh në shpërndarjen e pasurive, në ndërtimin administrativ të Shqipërisë, ju e verifikonin krejt lehtësisht. Dhe unë kam insistuar se gjëja parë që do duhet të ndodhin, në qoftë se një qeveri tranzitive e intelektualëve, theksoj, intelektualëve që kanë kapacitetet e nevojshme intelektuale për të vlerësuar, analizuar vendin. Do duhet ishte korrigjimi i ndarjes administrative dhe vendosja në balancë e Shqipërisë, edhe e marrëveshjes ndërshqiptare të prishur edhe të shkatruar egërsisht. Një pjesë e klasës politike pjesa më madhe e klasës politike nuk e kupton se çfarë ka ndodhur praktikisht. Kemi njerëzit jashtë. Kemi komunitete të tëra të papërfaqësuara dhe kjo nuk duhet të pranohet. Domethënë diletant, arrogant, të papërgjegjshëm që nuk kuptojnë Këshillin ndërshqiptar, se si funksionon. Zoti Gorakuqi, e vërtet që para aktit të djegjes së mandateve ju pa të dërguar të tilla sinjale për mundësinë e largimit nga institucionet ose më saktë domosdoshmërinë e bërjes së një akti vetflimit të atill. Por asa kohë nuk besoj se e kishte menduar se vetëm një vit pasi të ndodhte kjo, pale do të rikthehesh në tryezën e bisedimeve dhe kjo me një motiv. Reformën zgjedhore me atë komision që Partia Demokratike, opozita e bashkuar nuk e njifte dhe me njeriu që e akuzonit pas përgjimeve të Bild. Vendosja e njeriu të akuzuar nga gazeta Bild është zgjedhje e majorancës. Në fakt Partia Demokratike po i bindet ndërhyrjes së ndërkombëtarëve, garancisë dhënë nga faktorët më të rëndësishëm ndërkombëtar, qoftë nga Gjermania, faktorët të rëndësishëm politikë të Gjermanisë, të Bashkimit Evropian dhe të Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të ndërtuar një marrëveshje për të shkuar drejt një procesi zgjedhor të lirë dhe të ndershëm. Pra, a mund të themi se pas një viti pasi dogjët mandatet nuk i bindet ju ndërkombëtarët, por ata ju se rruga e institucioneve është e drejta? Duhet kuptoni një gjë. Domethënë, unë jam duke folur për një pushtet autoritar. Dhe në raste të tilla, në raste të pushtete autoritare, domethënë nuk janë të lehta edhe të kollajshme kur në mënyrë të nëndheshme largohet populli, të kryhen përmbysje ashtu sikur se janë planifikuar. Sot Shqipëria një vjet mrapa është më varfër, është më zbrazur, opozitën e kanë larguar në mënyrën më të pa skrupull,
dhe më thonë veprimtari e mirëfillt anti-shqiptare, kundra kombit, kundër elementeve përbërës kombit. Veprimtari antikuptare në aspektin e politikave ballkanike të ndjekura, në me papërgjegjshmëri, me arrogancë, me sjellje, le të themi, që nuk i kanë bërë as elementet më konservatorë. A jeni bindur se mënyra më e mirë për të kontribuar në këtë situatë për cilën pretendoni ju dhe Partia Demokratike është duke qenë në institucione, duke qenë në tryeza, duke kontribuar për votuesit dhe njerëzit tuaj? Normalisht unë kështu e konsideroj, por ju duhet ta gjeni fajtorën tek ato që nxorën opozitën jashtë. Tek ato që nxorën opozitën jashtë. Majoranca e vendit. Unë që në filles ju tregova mënyrën e sjelljes, mënyrën e komunikimit, paralajmërimit që kanë bërë, edhe përgjegjësia kryesore që ndron tek ato. Domethënë, a kishte një mënyrë tjetër për të hequr legitimitetin e parlamentit se sa kjo? Domethënë, sot jemi në një tavolinë e cila unë do të doja të ishte ndryshe, por gjithsesi ajo qëndron. Ashtu, dhe parlamenti do të ishte përbërë nga të gjithë komponentet. Kush i mungon asaj tryeze? Mungojnë shumë, por para së gjitha nuk do të ishte Damian Gjiknuri, do të gjithë ato që janë nxanë. Kush është nxanë? Është nxanë në shkelje të le themi të drejtës, në shkelje është kapur në vepra penale, dhe nuk do duhet të jenë, por praktikisht kjo është një zgjedhje e majorancës. Majorancës, domethënë Edi Rama luan edhe me blofin, luan edhe me, le themi, në mënyrë dinake. Domethënë, kjo është një indikator që ai nuk e ka seriozisht. Loj që detyroi palët të binden, po më thoni ju, duke pasur garanci faktorin ndërkombëtar. Për të mbyllur një prej vrimave të pantallonave të grisura të politikës shqiptare, edhe të sistemit. Po mbyllet njëra, në qoftë se do mbyllet. Por janë shumë të tjera, po aq të rëndësishme që duhen mbyllur dhe unë e konsideroj që rruga zgjidhjes është një marrëveshje për të larguar kryeministrin i cili theu gjitha kodët ndërshqiptare. Ka thyer kodët ndërshqiptare. Dhe këtë marrëveshje shohim të ulur në tryezë? Kjo nuk është ndërlikuar, përkundërzi është një sinjal që koha e Edi Ramës ka marrë fund. Koha këtij parlamenti që po feston, po bën planifikime për festime, ka marrë fund, dhe është koha që legitimiteti i parlamentit të kthehet, qoftë përmes korrigjimit e gabimeve të bëra, qoftë edhe përmes zgjedhjeve të lira dhe të ndershme, po para se me shku këtu, unë jam për një qeveri të gjithë talenteve, jo të ignorantëve. Keni fjalën për një qeveri me strukturë intelektuale dhe po flisim për atë tranzitore? Të plot, po flas për një qeveri të gjitha talenteve, të modelit të Francës së vitit 1958, me një mandat të përshkruar krejtësisht qartë, të përshkruar të masave legislative dhe ndryshimeve kushtetuese që duhen të ndërmeren, e para si gjithashtu duhet të rivendoset autoriteti i gjykatës kushtetuese dhe duhet të largohen të gjithë servitorët e diktaturës e organeve të diktaturës nga organet e drejtësisë. Tek ju dëgjoj duket se ka shumë punë për të bërë, po në listën e prioriteteve kush është emergjenca? Po nuk mund ta bëjnë sepse janë njerëz të paditur. Janë njerëz të paditur, nuk mund ta bëjnë dhe nuk mund të kuptojnë rrallën e veprimeve. Rralla e veprimeve është e qartë. Se do të kenë vullnetin palët, kush është emergjenca e momentit? Emergjenca e momentit është dorëheqja e kryeministrit dhe hapja e rrugës për një qeveri tranzitive të gjithë të talenteve. Sikurse Franca e vitit 1958 ka bërë për shkak të korrupsionit politik galopant dhe vendosja një kryeminist të ditur në krye të vendit për të korrigjuar kushtetutën, për të vazhduar reformën drejtësi, por duke larguar shërbëtorët e diktaturës nga drejtimi dhe duke vendosur studentët e diplomuar, doktorantët e diplomuar jashtë në sistemin e drejtësisë, atë gjë që ka bërë Shqipëria viteve 20-30 në menaxhimin e punëve të drejtësisë. Dhe këtë gjë nuk e bëjnë, këta janë sabotatorë. Jo, puna është e vështirë, por puna është e bërshme. Është e bërshme kur ka vullnet dhe kur ka njerëz që dinë. Këto nuk dinë.
Këto nuk vinë dhe nuk kanë për të bërë gjë, dhe unë shoh me shumë pesimizëm në qoftë se shkaktarët e krizës nuk largohen nga skena politike dhe nuk largohen nga menaxhimi ekzekutiv dhe legjislativ i punëve të Shqipërisë. Sot flisni edhe bëni thirrje nga një pozicion tjetër. Megjithatë, në 2017 unë jam përfaqësues i zgjedhur, ftesën e zotit Basha dhe kryesonit listën e Shkodrës. Jam përfaqësues i zgjedhur i qarkut të Shkodrës. Synoja të isha një legjislator dhe një përfaqësues i denj, edhe unë i kam qendruar besnik elektoratit tim, atë Shkodrës, në tanësi, Shqipërisë, parimeve të etërve të vitit 1920, 1912, nuk i kam tradhtuar dhe nuk i tradhtoj deri në fund. E do të qëndroj deri në fund në pozicionin tim. Domethënë, jam munduar të bëj më të mirën, nuk kam munguar asnjëherë në seancat parlamentare me parashtim të rastet jashtëzakonshme që kam pas për arsyet e mia. Domethënë, por jam munduar që të shfrytëzoj çdo minutë të lirë për mua në parlament për të mirën e qytetarëve shqiptarë, nga Vërmoshi në Kornispol. Edhe e kam bërë. Jam munduar ta bëj, posaçërisht zgjedhësve të mi të qarkut të Shkodrës, që sot janë pa përfaqësim dhe një pushtet lokal as pak përfaqësues që ka prishur të gjitha konventat lokale dhe qendrore të përfaqësimit që duhet të anullohet në mënyrë urgjente. Urojmë që të keni mundësinë të avijoni këtë mision, qoftë edhe moralisht. Unë ju falenderoj që ishit sot këtu. Faleminderit edhe juve. Ndërsa koordinatori i bindjes demokratike Astrid Patozi beson se Shqipërisi duhet një shkundje fort politike. Në një intervistë për A2CNN nga Korça, e tregoi pse nuk ka shumë shpresa se kjo do të arrihet nga tryeza politike për reformën zgjedhore, në të cilën palët u ulën pas marrëveshjes së javës së kaluar. Astrid Patozi e quan të vonuar marrëveshjen që uli palët në tryezën e reformës zgjedhore. Nga Korça, ku takoi mbështetësit e bindjes demokratike, ai tha për A2CNN se po përpiqej të mos e paragjykonte rezultatin, ndonse nuk e fsheu skepticizmin. Është lajm i mirë për qytetarët shqiptar që politikanët kryesorë në Shqipëri ulen me njëri tjetrin dhe dialogojnë, por është ende shumë shpejt për të folur për rezultat, sepse ajo që ne na shqetëson është që nuk ka asnjë shenjë që kjo tryezë të prodhojë një produkt pozitiv për atë që Shqipëria ka nevojë. Sipas koordinatorit të bindjes demokratike, vendit i duhet një shkundje fort politike, por nuk e gjen këtë mes qëllimeve të Këshillit Politik. Shqipëria ka nevojë për ndryshim të thellë, ndërkohë që ata që janë ulur në tavolinë janë autorët e krizës. Pra ata janë ulur me shpresën që mund të ndreqin një gjë që kanë shkaktuar vetë. Mbështet nismën thurje për sistemin proporcional kombëtar me listat hapura, ndonse në vizon se bindja ka propozuar atë muaj më parë. Pikërisht sistemi do të jetë peshorja e Astrid Patozit për këtë marrëveshje. Në rast se tryezë do ketë një sukses, duhet që ata që janë ulur aty, përveç përgjegjësive që kanë, duhet marrin përsipër që këtë që kemi duhet ta ndryshojmë. Pastaj çdo gjë që vjen pas ndryshimit do jetë pozitive. Për një gjë ai është i sigurt, pavarësisht rregullave të lojës, bindja do të marrë pjesë në zgjedhje. Edi Rama, kryeministër dhe ministër i Shqipërisë për Europën dhe punët e jashtme, nisi vizitën në Ukrainë. Në cilësinë e tij si kryetari i zyrës OSBE-s, Rama do të zhvillojë bisedime me presidentin e Ukrainës, kryeministrin, ministrin e jashtëm dhe kryetarin e parlamentit. Komunikimi për median do të jetë me ministrin e jashtëm Prystajko. Bisedime do të përqendrohen në forcimin e bashkëpunimit midis OSBE-s dhe Ukrainës, në punën e misionit të posaçëm të monitorimit të OSBE-s aty dhe në përpjekjet për një zgjidhje paçësore. Në Kiev, Rama do të takohet me stafin e misionit të OSBE-s, koordinatorin e projektit dhe përfaqësuesin e tij special në Ukrainë dhe në grupin e kontaktit tripalësh. Nesër, kryeministri viziton Ukrainën lindore për të pasur një përvojë të dorës së parë mbi situatën në zonat e prekura nga konflikti dhe për punën e misionit. Kriza në Ukrainë është sfida më e ngutshme për sigurinë dhe stabilitetin e Europës sot. Kryeministri Rama ka pohuar se do të vizitojë dhe Rusinë. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi kërkoi liderit të vetëvendosjes të pranojë ose të refuzojë mandatin për krijimin e qeverisë. Koha nuk premton, tha kreu i shtetit, i cili pranoi se e kishte firmosur emërimin e Kurtit si kandidat për kryeministër të ardhshëm. Qytetarët e Kosovës dhe partnerët ndërkombëtar po presin krijimin e institucioneve, tha të dielën presidenti Hashim Thaçi.
Pas takimit të zhvilluar me ish ambasadorin e misionit të OSBE-s në Kosovë, William Walker, Thaçi kërkoi kreu televizjes vetëvendosje të pranoj ose refuzoj mandatin për krijimin e qeverisë, pasi siç tha ai e kishte nënshkruar emërimin e Kurtit si kandidat për kryeministër të ardhshëm. Koha po kalon, prandaj unë si presidenti i vendit, duke parë angazhimet e kryetarit e partisë së parë që ka dalë 26 shtetorit, që ka qenë kandidat edhe zyrtari i partisë për kryeministër, gjatë fushatës, e gjithashtu edhe që ka nominu më tepër se gjysmën e qeverisë, unë duke menduar që do ta pranon, sepse është një rregull i pashkruar. Unë e kam nënshkruar atë ditë nominimin për zotin Kurti si kryeminist, si kandidat për kryeministër të ardhshëm të qeverisë së Republikës së Kosovës. Ambasadori Walker bëri thirrje për krijimin sa më shpejt të qeverisë, duke thënë se Kosova kishte humbur shumë kohë. Unë mendoj që Kosovës i duhet një qeveri. Ju i keni humbur 100 ditë. Shpresoj që nuk do të zgjas dhe shumë çështja e formimit të qeverisë dhe që Kosova të kthehet në rrugën e progresit dhe të ndërtimit të një vendi të suksesshëm e me prosperitet në Europën qendrore. Lëvizja vetëvendosje dhe Lidhja Demokratike e Kosovës po negociojnë prej muajsh për krijimin e një koalicioni qeverisës, por posti i presidentit dhe ai i kryetarit të parlamentit kanë pamundsuar arritjen e një marrëveshje. Bisedimet në tryezë krerët e partive i kanë zëvendësuar me komunikime përmes letrave. Ish prokurori i apelit për krime të rënda, Shkëlqim Hajdari, si ish pjesëmarrës në tryezën për reformën në drejtësi, arsyeton se SPAK pritet të bëjë ndryshimin në hetimin e rasteve të korrupsionit dhe ato në nivele të larta të krimit organizuar. Sipas tij, puna do të nisë me çështje që sot flen padrejtësisht në arkivat e gjykatave. Ish prokurori i apelit për krime të rënda, Shkëlqim Hajdari, thotë se prokurorët e SPAK do të hetojnë dosje të njohura si vrasje politike. Në një intervistë për A2 CNN, një muaj pas konstituimit të prokurorisë së posaçme të hetimit, ai rendit arsyet pse SPAK do të nisë punën me hetimin mbi bazë provash dhe jo emra zyrtarësh. Njerëzit do paguhen me rroga të larta edhe më shumë se ç'marrin zyrtarët e lartë shtetit. Do ruhen nga pikpamja fizike ato dhe familjarët e tyre me masa të forta sigurie fizike, çka i bën ato që të jenë të vendosur dhe të jenë të sigurt në punën e tyre për të goditur krimin në nivelet e larta. Do ta bëjnë SPAK-un, i cili do të hetojë, jo duke parë se kush është emri i subjektit që po hetohet, po do shikojnë vetëm provat. Një pjesë e tyre gjendet në arkivat tona, janë çështje të cilët ndër vite janë pushuar padrejtësisht, mund të jenë në arshivin e ish prokurorisë së krimeve të rënda. Sipas Hajdarit, prokurorët e SPAK janë njerëz që kanë shitur sovranitetin e tyre për të dhënë drejtësi. Një agjësi brenda BK-s, e pavarur totalisht nga Prokuroria e Posaçme Antikorrupsion dhe nga drejtori i Byros Kombëtare të Hetimit, do hetojë jetën private të prokurorëve të Posaçme Antikorrupsion. Sipas tij, SPAK është i pavarur në hetime. Megjithëse kanë qenë të pambrojtur, kanë qenë të pasigurt në karrierat e tyre, kanë qenë në një farë mënyrë për dosjet e vështira në dorë të një prokurori të përgjithshëm që ka pas vendimarrje mbi dosjet e vështira, dosjet me suporte politike, sepse nuk ka qenë thjesht drejtuesi i prokurorisë nga pikpamja administrative, por prokurori i përgjithshëm ka qenë edhe drejtuesi nga pikpamja procedurale. Prokurorët e SPAK nuk do të involvohen në kryerjen e hetimit. Provat do të sigurohen nga oficerët e BK-s. Një tjetër personazh i nxjerrë jashtë sistemit të drejtësisë për shkak të vettingut, gjyqtari Admir Thana tregon për A2 CNN argumentat me të cilat ka kërkuar rrëzimin e vendimit që i dha fund karrierës së tij. Thanza u përjashtua nga sistemi për shkak të një ngjarje në Itali ku pretendua se ishte arrestuar për vjedhje. Ish gjyqtari i gjykatës së lartë Admir Thanza, i shkarkuar nga vettingu si person i dënuar nga drejtësia italiane, nis një tjetër betejë ligjore. Për herë të parë pas shkarkimit, Thanza flet për dënimin e tij në shtetin fqinj. Thanza deklaron se vettingu e diskriminoi dhe atij është hequr e drejta për të mbrojtur në proces. Ai i është drejtuar gjykatës së të drejtave të njerëzit me një ankim vendimi më 29 korrik të vitit të shkuar, vetëm pak kohë pas shkarkimit të tij nga kolegji i apelimit. Vettingu ishte një proces që nisi si domosdoshmëri.
Rasti im ishte një fryrje artificiale dhe nëse do t'i hym pjesës profesionale dhe financiare, aty ka shumë fakte të pavërteta dhe për këtë nuk kanë prova. Sipas ti, këtu kemi të bëjmë me vendimin e një instituti të së drejtës procedurale penale italiane, ku palët bien dakord me organin e akuzës dhe në këtë rast nuk jepet vendim dënimi, por një sankcion me karakter administrativ, i cili nuk atribon asnjëherë cilësinë e personit si i dënuar dhe në asnjë element të kryerjes së veprës penale. Të gjitha këto elemente janë shtërmbruar sipas tij dhe janë keq interpretuar duke cënuar jetën private dhe profesionale. Ajo që është më specifike në rastin tim është cënimi i nenit 8 të konventës, lidhur me cënimin e jetës private. Në mënyrë tepër të padrejtë, të dy shkallët cënojnë së pari ato që unë kam kërkuar për rastin e dënimit tim në shtetin italian, pasi nuk kemi të bëjmë me një vendim dënimi. Gjykata ndërkombëtare të drejtave të njerëzit, pikërisht pyetja 6 fraksion B, i drejtohet shtetit shqiptar nëse janë respektuar masat mbrojtëse procedurat për një proces të rregullt vendimarrës nga institucioni i vettingut. Specifika e dy organeve të vettingut janë që KPA bën hetim të përgjithshëm dhe të vë përpara barrës së provës, po kështu edhe apeli të marrë prova të reja, por në rastin tim ata mbivlerësuan gjetjet e tyre. Sot që një shtet të mos ketë funksionale një gjykatës më duket normale. Ka njerëz që mund ta ringrenë atë gjykatë. Nuk mendoj se jam sulmuar për vendime të mia ndonjëherë si ish gjyqtar. Ndihemi diskriminuar dhe i fyer. Të jetosh në çadër këto ditë me shi është thuajse e pamundur. Banorët e zonës së Bupshit tregojnë për kamera në A2CNN vështërsitë me të cilat po përballen si dhe tmerrin që përjetuan gjatë tërmetit të 26 nëntorit. Çadra është zgjidhja provizore për 270 familje në zonën e Bupqit dhe të fshatrave përreth, por duket se jetesa në to, këto ditë me shi, është thuajse e pamundur. Normale që në mund të ishte këto është që to me gjithë këtë to, kështu, spinë e vogël ato. Në familjen Karaj nuk punon askush dhe shefqeti si krye familjar kërkon një streh. Bedria shpjegon se sa i duhet një e tillë. Shtëpia, se më shtëpi fot çdo gjë, fot lavatriçën, fot sobën, gato, lash, pla, kurse kështu ku do t'i lash? Në këtë shim këtë ftoftë. Kjo familje ndihmohet nga vullnetarët që shpërndajnë ndihma për ata që kanë më tepër nevojë. Bardhok Jaku ngarkon 2 kuajt dhe ecën 2 orë në këmbë për të dërguar ushqime dhe veshmbathje në një fshat tjetër të largët. Tani, mallkush tani, ke liçeni ke rezervaret e poshtë. Se cila familje? Ke janë 33 familje, kanë shumë nevojë. Atëja ka shkret tërmeti komplet. Ti e bën në mënyrë vullnetare. Atë e shoqëron Emanueli i vogël. Ti lodhesh pak? Qendra vullnetare, edhe polici. Pak më lart në fshat, në këtë çadër vjon të qëndroj 66 vjeçari Qamil Korriku. Edhe pa kalojmë me vështirësi të mëdha, shumë ftoftë i madh. Unë jam me ilaçe. Nga se vuan? Unë vuj me zemrën. Djali i tij, Ariani, bashkë me të shoqet dhe 2 fëmijët, prej pak orësh janë zhvendosur te ky ambient që kushton mijëra euro, i dhuruar nga një kompani gjermane. Vallai duket se na vazhdoi shtëpi të re. Si duket shtëpia e re? Pëlqen? Në hyrje të fshatit ndodhet një kontenjer ku jeton Drita Ayazi me bashkëshortin dhe 2 djemt, pasi shtëpia është shpallur e pabanuar. Kuzhina juaj është kjo tash? Po, lusim Zotin mos na bie shi. Gjimë sa të keshës kur kemi këtë mirë. Më shit. Do të lagëm që të hamë. Për të larë ke konate. Për jetimet e tërmetit, ajo i tregon kështu. E të merrshme, o Zot. Ose përjetofshëm bërzat e ardhshëm, të merrin që kina përjetot. Ne. Më shortë kjo ditë. Vuajtjet e banorëve në këto ditë janari janë pothuajse të njëjtat. Vështirësi në gatim, vështirësi në fjetje natën dhe kërkesa është gjithashtu e njëjta, një shtëpi. Për A2CNN, Mariglen Mulla, Bupq. Pas zhbllokimit të doktoraturave nga Ministria e Arsimit, universitetet kanë nisur llogaritjen e kostove, por kuotat për kandidatët nuk do të jenë në nivelet e viteve më parë, pasi me ligjin e ri profesorëve ju është reduktuar numri i kandidatëve që mund të udhëheqin. Pas 5 vitesh mungesë, shkollat e larta publike po përgatiten për japjen e doktoraturës. Universitetet po llogarisin kuotat për doktorantët e rinj, por dhe kostot për financimin e kësaj shkolle. Ndryshe nga më parë, profesorët nuk kanë të drejtë udhëheqin më shumë se 3 kandidat,
Referuar kritereve të ligjit të ri të arsimit të lartë, në Fakultetin e Ekonomisë pritet të ketë vetëm 73 kuota për doktoraturë. Profesori kishte 7 të drejtë udhëheqte njëkohësisht dhe profesori asociuar 5. Me vendimin e ri janë ka 3 kandidat të drejtë udhëheq profesori dhe 2 profesori asociuar dhe janë përshtuar kategoria profesor që nuk janë pedagog full time në universitet. Sa profesora ke R3, sa profesor të asociuar R2, kjo është shumatorja e kuotave. Por ka një gjë që vitin e parë ti nuk mund t'i afrosh të gjithë kuotat, se këto janë kuota për kohën që vazhdon doktoratura. Dhe ne në fakultetet tona, ne kemi bërë llogaritje, vitin e parë na takon afërsisht 73 kuota. Dekani Dori Kules sqaron se të parët që do të përfitojnë doktoraturën janë pedagogët e brendshëm, të cilët kanë qenë në pritje të riapjes së shkollës, ndërsa fakulteti ka nisur llogaritjet e kostove dhe gjetjen e burimeve financiare për mbulimin e doktoraturave. Është buxheti i universitetit, i cili do maksimizohet për pedagogët e brendshëm. Janë marrëveshjet kërkimore. Ne kemi për fat të mirë marrëveshje me shumë struktura. Janë të projekte kërkimore që mund të bëhen me institucione që ka nevojë, aktorë të ndryshëm, si përmarrje, do një shërbim, një kërkim të caktuar dhe paguan ai për të, ose projekte ndërkombëtare. Para 2015-s, shkolla e doktoraturës i kushtonte një kandidati 200.000 lekë të rinj. Tashmë nuk dihet se sa do të shkojë tarifa pasi me ligjin e ri, financimet për doktoraturat duhet të sigurohen nga vetë universiteti, përmes burimeve dhe projekteve të ndryshme për kërkimin shkencor. Pjesëmarrësit e konferencës ndërkombëtare për Libin në Berlin ranë dakord për një armpushim në vendin e përfshirë nga lufta civile. Njoftimin e dha kancelaria gjermane Angela Merkel dhe sekretari i përgjithshëm i OKB-s Antonio Guterres pas bisedimeve disa orëshe ditën e diel. Fuqitë botërore u dakordsuan se nuk ka zgjidhje ushtarake të konfliktit dhe gjithashtu për respektimin e embargos së armëve. Italia është e gatshme të marrë përsipër një rol drejtues në mbikëqyrjen e armpushimit në Libi. Vendi është mbërthyer nga trazirat që prej rrëzimit nga pushteti të Muammar Gaddafi. Generali i ushtrisë kombëtare libiane Khalifa Haftar kontrollon zonën lindore dhe ka nisur një ofensiv kundër qeverisë së Tripolit të drejtuar nga Fayez al-Serraj. Të dy rivalët nuk u ulën në tryezën e negociatave në Berlin, por zhvilluan takime me liderët botror në dhoma të ndara. Akuzat për shkarkimin e presidentit amerikan përbëjnë një sulm ndaj demokracisë dhe përpjekje për ndërhyrje në zgjedhjet presidenciale të 2020-s. Kështu pretendon ekipi ligjor i Donald Trump në reagimin e parë zyrtar ndaj akuzave të ngritura nga dhoma e përfaqësuesve. Në reagimin e parë zyrtar ndaj ngritjes së akuzave për shkarkimin e presidentit amerikan, ekipi ligjor i Donald Trump i cilësoi ato si një sulm të rrezikshëm ndaj demokracisë. Në dokumentin prej 6 faqesh thuhet se akuzat nuk pohojnë ndonjë krim apo shkelje dhe janë një përpjekje e pacip për ndërhyrje në zgjedhjet presidenciale të vitit 2020. Ekipi i drejtuar nga këshilltari i shtëpisë së bardhë Pat Cipollone dhe avokati personal i Trump Jay Sekulow tha se do të sfidonte impeachment si në baza procedurale, ashtu edhe kushtetuese, me pretendimin se presidenti nuk ka bërë asnjë shkelje dhe nuk është trajtuar në mënyrë të drejtë. Akuzat e ngritura nga dhoma e përfaqësuesve janë një sulm i rrezikshëm ndaj të drejtës së popullit amerikan për të zgjedhur presidentin e tyre. Janë një përpjekje e pacip dhe e paligjshme për të përmbysur rezultatin e zgjedhjeve të vitit 2016 dhe për të ndërhyrë në ato të 2020-s. Avokatët thonë se Trump mohon kategorikisht dhe pa asnjë mëdyshje të gjitha pretendimet. Reagimi erdhi një ditë pasi presidenti amerikan kompletoi ekipin ligjor, ku përfshihen edhe prokuror të posaçëm që kanë mbrojtur Bill Clinton gjatë procedurave të shkarkimit. Gjyqi i tretë për shkarkimin e një presidenti në historinë amerikane pritet të fillojë në 21 janar. Senati është ai që vendos nëse Trump do të shpallet fajtor ose jo, por republikanët gëzojnë shumicën dhe ka pak gjas që presidenti të shkarkohet. Shohim se çfarë ka ndodhur orët e fundit me sportin. Ronaldo shkëlqeu në një tjetër ndeshje me Juventusin. Portugezi u thoqi bardhëzint në fitoren e vështirë 2-1 të bardhëzive ndaj Parmas.
34 vjeçari theu murën e Parmës në fundin e pjesës së parë, ndërsa i dhuroi sërish avantazhin në pjesën e dytë për të dërguar zonjën e vjetër në +4 pikë nga Inter. Zikaltrit bën një tjetër hap fals, këtë herë në fushën e Leçes, ku nuk arritën dot më shumë se një barazim 1-1. Fitore në frymën e fundit për Milan që mundi 3-2 Udinese në San Siro. Rebic shënoi në minutën e 93 golin e fitores për kuqezin që festojnë fitoren e dytë me radhë në kampionat. 21 fitore në 22 javë kampionat. Liverpool është i pandalshëm në Angli dhe këtë herë viktime të kuqve ishte Manchester United, pikërisht skuadra që i ka shkaktuar barazimin e vetëm në këtë sezon. Supersfida e javës në Premier League u mbyll me fitoren e merituar 2-0 të kampionëve të Europës. Liverpool shijoi suksesin e një goli nga giganti i mbrojtjes Van Dijk, i cili realizoi pas 14 minutash lojë edhe nga Salah, që vulosi triumfin në sekondat e fundit të ndeshjes. Liverpool është duke shkuar i sigurt drejt titullit kampion në Premier League, teksa ndjekësi më i afërt është Manchester City, me një diferencë prej 13 pikësh, por me 2 ndeshje më shumë. Kike Setien e ka nisur me fitore aventurën e tij në krye të stolit të Barcelonës, e cila mundi 1-0 Granadan. Lionel Messi ishte sërish njeriu i ndeshjes, duke realizuar pas një aksioni të jashtëzakonshëm në minutën e 76. Barcelona e dominoi të gjithë takimin, duke krijuar raste të shumta, por nuk mundi të shënonte më tepër se një gol. Gjithsesi Setien bën nisjen e duhur duke ngjitur Barcelonën në kuotën e 43 pikëve në krye të renditjes në La Liga, po aq sa Reali, por me gol avarazh më të mirë. Pajisja që përdoret për fitness, Fitbit, mund t'ju njoftoj për kohën kur mund të prekeni nga gripi. Kjo është zbuluar nga një grup studiuesish amerikan, të cilët shpresojnë që kjo pajisje të përdoret edhe për të parandaluar epidemitë. Është ndoshta pajisja e fitnessit më e njohur në treg. Tani Fitbit mund të paralajmërojë për periudhën se kur mund t'ju zërë gripi. Me shpërndarjen e të dhënave mund të ndihmojnë edhe zyrtarët e shëndetësisë që të parashikojnë epidemitë. Instituti kërkimor Scripps analizoi të dhënat e 47.000 përdoruesve që mbajtën vendosur pajisjen e tyre Fitbits, vazhdimisht nga marsi 2016 deri në mars të 2018 në 5 shtete amerikane. Ata monitoruan ndryshimet në rrahjet e zemrës dhe mënyrat e gjumit të përdoruesve për të identifikuar kur ata mund të ishin me grip. Studimi zbuloi se të prekurit nga gripi kanë rrahje të lartë të zemrës dhe ndryshime në orarët e gjumit. Kërkuesit krahasuan të dhënat e atyre që raportuan për grip të marra nga qendrat amerikane për parandalimin dhe kontrollimin e sëmundjeve dhe rezultati ishte se mund të parashikohet periudha kur mund të prekeni nga gripi. Koha është një faktor kyç kur vjen puna në përhapjen e epidemive. Autorët e studimit shpresojnë që kjo mund të përdoret për të përmirësuar reagimin e autoriteteve mjekësore në parandalimin e përhapjes së madhe të gripit tek qytetarët. Raportimet tradicionale mund të shkojnë nga 1 deri në 3 javë, duke limituar aftësinë për një mjekim të shpejtë të prekurve nga gripi. Harry dhe Meghan Markle nuk i kanë më titujt mbretëror, nuk do të përfitojnë më nga fondi i kurorës dhe nuk përfaqësojnë monarken Elizabeta II. Njoftimi erdhi të shtunën nga Buckingham Palace. Princi Harry dhe bashkëshortja e tij Meghan nuk do të përdorin më titujt madhëria e tyre, as nuk do të marrin më fonde për funksionet mbretërore, njoftoi Buckingham Palace të shtunën. Në deklaratë thuhet se çifti nuk e përfaqëson më mbretëreshën dhe se duka dhe dukesha e Sussex kanë ndërmend tu rikthejnë taksa paguesve 2.4 milion pound të përdorura për mobilimin e Frogmore Cottage, e cila do të vazhdojë të mbetet rezidenca e tyre në Britaninë e Madhe. Në një njoftim tjetër, mbretëresha Elizabeta falenderoi çiftin për shërbimin dhe theksoi se do të mbeten gjithmonë pjesëtar të familjes. Harry, Meghan dhe Archie do të vazhdojnë të jenë gjithmonë pjesëtar shumë të dashur të familjes time. I pranoj sfidat me të cilat janë përballur për shkak të vëmendjes së madhe gjatë 2 viteve të fundit dhe mbështes dëshirën e tyre për një jetë më të pavarur. Ndryshimet do të hyjnë në fuqi në pranverë të këtij viti. Njoftimi nga Buckingham Palace vjen pas bisedimeve që Harry dhe Meghan zhvilluan me mbretëreshën lidhur me të ardhmen e tyre, pasi bën publik vendimin se do të tërhiqeshin nga funksionet mbretërore dhe se do të ndalnin kohën mes Britanisë së Madhe dhe Kanadas.
Mëngjesi kësaj të hënë erdhi me diell, por nëse do të ketë diell apo shi në orët e ardhshme, na e thot Tanja Porja këtë mëngjes. Mirëmëngjes Alba, mirëmëngjes shikues Adysiene, në fakt jo vetëm dita e sotme, por pjesa më e madhe e kësaj jave do të jetë kryesisht me diell, do të kemi vranësira kalimtare por pareshje, të paktën deri ditën e shtunë. Vlen të theksoj që vlerat termike kanë pësruar një rënje në mëngjes, rënja vijon dhe në orët e mesditës ku presim që maksimumi megjithëse do ketë mbizotrim të motit të kthjellët në vend, të mos e ka përcjell vlerën 13 apo në raste të veçanta 14 gradë Celsius ku pritet në skajin jugor, duke qenë se kemi qarkullim të masave ajrore gjatë pjesës më të madhe të javës nga Verilindja drejt territorit shqiptar, mbeten orët e natës dhe pjesa më e madhe e paradites me temperatura të ulta, ku minimumi zbret në -4, -5 në zonat malore, po ashtu në zonat e ulta dhe bregdetare kemi temperatura 0 gradë deri në 3-4 në zonat bregdetare. Këto janë vlerat e mëngjesit, jo vetëm sot, por edhe për 2 ditët në vijim, ndërkohë pas mesjavës presim sërish një rritje të lehtë dhe graduale të vlerave termike, duke bërë që edhe kjo javë e janarit jetë në vlerat tipike të muajit janar, duke qenë se jemi në datën 20. Në këto 20 ditë kemi patur vetëm 4 ditë relativisht të ftohta do të thosha, po ashtu dita e sotme dhe 2 ditët në vijim bëjmë pjesë të këto ditët e ftohta të janarit, por pjesa më e madhe e dimrit ka kaluar dhe ka qenë një dimër i butë. Parashikohet që edhe pjesa tjetër e dimrit, duke përjashtuar disa ditë në muajin shkurt që do të jenë sërish të ftohta, mbetet një dimër 2019-2020 shumë më i ngrohtë se sa një dimër normal. Ajo që vlen të theksohet janë mungesa e reshje për këtë janar, pasi janari duhet të marrë reshje të konsiderueshme, konkretisht për qytetin e Tiranës duhet bën rreth 140 mm gjatë gjithë muajit, megjithatë kemi marrë vetëm shumë pak milimetra shi dhe për pjesën e mbetur të muajit nuk parashikimet janë shumë sinjalet janë negative pasi do të mungojnë reshjet deri në fund të muajit. Kjo nuk do thotë që s'do kemi fare reshje, po sasitë që priten janë shumë të pakta dhe të shpërndaren në 2-3 ditë të tjera, po sasi shumë të pakta. Ky është parashikim për këtë javë Alba, pra diell në të gjithë territorin shqiptar, por është edhe një parashikim i përgjithshëm deri në fund të muajit dhe një, si thua, thjesht një parametrizim i muajit shkurt i cili nuk është do të ndryshojë ndonjë gjë në tablon e dimrit, i cili do të mbetet një dimër i ngrohtë. Por Tanja Porja ju mban të mirë informuar mbi kushtet e motit çdo orë në ekranin e Adysiene. Ne falenderojmë që ishte edhe këtë mëngjes me ne. Ndërkohë ju falenderojmë dhe ju të nderuar shikues për vëmendjen e treguar. Bashkëtakohemi sërish në orën 13. Deri atëherë ju vazhdoni dhe qëndroni me informacionin që jep Adysiene. Unë jam Alba Lishani dhe ky është Ditari në Adysienen. Për të parë të gjitha videot e Ditarit, klikoni subscribe.